Galeria e Arteve në Ferizaj sonte ka mirëpritur artistë shumë nga të gjitha trojet shqiptare në ekspozitën kolektive tradicionale, e cila organizohet për nder të 13 vjetorit të pavarësisë Republikës së Kosovës. Skënder Bedriu, udhëheqës i kësaj galerie, pohon se publiku në këtë ekspozitë do të ketë rastin të shohë punime mjaft të vlerësuara, ndërsa juria do të andajë edhe një çmim për punimin më të mirë. Në këtë ekspozitë kanë konkurruar një numër i madh i artistëve nga gjithë trojet shqiptare. Pavarësisht se kohës së pandemisë dhe vështirësive, ato kanë gjetë mundësinë që të sjellin punimet e tyre. Por nga juria profesionale janë përgjedhur vetëm 45 artistë të prezantojnë punën e tyre. Po, gjithsesi, kjo më tashmë është tradicionale edhe si ekspozit, po vetë ekspozita quhet Çmimi i Gurçe Sulejmani dhe për në edicionin e 13 ndohen deri tashmë 13 çmime për vjet. Edhe këtë vit e kemi paraqitur që do ndodhet një çmim. Dhe këtë e përcakton juria profesionale. Gjithsesi, Galeria Arte është shumë e kënaqur çdo herë për secilën edicion, juve këtë ekspozitë, por gjitha kemi çdo herë prurje të reja sepse ne shpërndajmë edhe konkursin dhe interesi shumë artistëve që ta prezantojnë punën në galerinë tonë. Atëherë na sjell edhe çdo herë edhe prurje të reja, që jemi shumë të kënaqur edhe në këtë segment. Në Galerinë e Arteve në Ferizaj, pak më parë, u realizua edhe një koloni artistike me punimet e të cilës u pasurua fondi galerisë. Ndërsa sipas njohëve të fushës së artit, është aktuale shfaqja e talenteve të rinj në fushën e pikturës, të cilët premtojnë shumë në të ardhmen. Po, në farë forme, kjo ekspozitë është multidisciplinare, do thotë për çdo vjet nuk e kemi ndru formatin, po gjithsesi janë veçoria që janë artistë, shumica janë artistë tjerë, janë edhe artistë tradicional që e përcjellin, po veçoria që në këtë ekspozit ka edhe artistë që ekspozojnë për herë të parë. Pa tjetër, në, si galeri, gjithdo herë e kryujem plan programin tonë të punës, po tash shumë e rëthonat e pandemike, po gjithsesi si vjetë kemi fillu shumë mirë edhe mbarë, dhe do të muajnë janare kemi përfundu një ngjore madhore që ka qenë kolonia mbarkomtare, loj i por në këtë format në Ferizaj, dhe tashmë ekspozita tradicionale e tramajta me rohë. Pastaj kemi ngjore tjera që kemi parapo me kalendor, pëthuaj se cilën muaj kemi nga një ngjore madhore dhe ngjore tjera për qilëse, për artistat të rinë, workshop e ligjerata, trajnime, e shumë qka. Në ekspozitën e organizuar për nder të përvjetorit të 13 të pavarësisë Republikës së Kosovës, interesimi artistëve për të marrë pjesë në këtë ekspozitë ka qenë mjaft i madh, por nga komisioni vlerësues janë përzgjedhur vetëm 45 piktura, të cilat publiku ferizajas do të mund t'i shohë në këtë galeri edhe gjatë ditëve të ardhshme.